Parfumi në fjalë quhet Balarm. Balarm është mënyra se si thuhet emri I qytetit të Palermos në Siçili, në kohën kur jetonin arabët. Është interesante sepse mua më pëlqen shumë si qytet, dhe jam munduar të rikryej aromën imagjinative sigurisht të dikushme, ku mbizotrojnë agrumet, portokalli I Sicilisë. Përveç kësaj, ka dhe jasemini, sepse në Sicili ka një jasemin tjerë zakonshëm, ka dhe shafrane, I cili jep një shije pikante, I cili përzihet me drurin e kedrit dhe me drurët e mesdeut. Është një parfum dhe ky unisex, parfum shumë I thellë dhe që ndan shumë në lëkurë.